Islami në përmjet haditheve 4 Fëmija, fryt i dëshuris dhe i butësis Sa knajqësie prekje është për një foshnje që shpirtit i përkëdhelet për, për mesë lutjeve të një goje fisnike dhe të dëgjojë një zë që i përgjerojët Allahut për të E Musa, i cili nuk donte që djalin në vetë ta privonte prej kësaj knajqësie rëfen se i dërguar i bëri lutje, e quajti Ibrahim i përtypi një hurmë dhe me të i lagu gojën fëmijës. Emërtimi në islam përbën një ritual më vetë. Historia, që nga kohët e lashta, është dëshmitare se satë kujtës shëmë kanë qenë prindrit në përzgjedhje në emrave të fëmive, sepse kanë shpresuar të unjajnë apo të bëhen një me emrin. Ritualet për të vendosur emrin me cilin fëmija do të thiret gjatë gjithë jetës, vazhdojnë edhe sëtë. Pejgamberi pa që e qofë mbi të, si një halë të këti zingjiri, kësa njarje i ka kushtuar rëndësi edhe nuk e ka cilësuar si një ndodhit të thjeshtë. A i u a përkujton këtë përgjëjsi prindrëve. Ditën e gjykimit do të thire me emrat tuaj dhe me atat e etërve tuaj, pra pakzojnë ata me emrat të bukur. I dërguar i fisnik pa që e qofë mbi të, ka sugjeruar të përzgjidhen emra shqiptimi i të cilve është i lezeqëm me kuptim të bukur. A e ka ndaluar a liun që ta përdorte emrin harb, luft, përbit e ti, prandaj ndaj u vendosi emrat Hasan dhe Hosein, që kanë kuptimin e mirësis dhe të bukuris. Nëse marim parasysh faktin se fëmija identifikohet me emrin gjdoherë që e dëgjonë, dhe se veprimet i bën në bazë të kësaj, nuk është e zorshme të kuptosh ndjeshmërinë e pejgamberit pa që të qof mbi të lidhur me emërtimin e fëmijëve. Për këtë arsye, ai ka kundërshtuar emrat me elemente i dhujtarie ose asocime negative. Madje ka pasur raste kur u ka ndryshuar emrat e shëmtuar edhe njerëzve në moshë. Duke nxjerrë në plan të parë emrat që i japin kuptim jetës dhe shpijen drejt mirësisë, Ka theksuar se Allahu është me iknachur me emrat që shprehin adhurimin njërzor për Allahun, si Abdullah dhe Abdurrahman, a i ka sugjeruar që fëmive të jepen emra pejgamberësh dhe kur i lindi djali më i vogël e përforcoj këshil në vetë me fjalët në vihim. Këtë natë më lindi djali, i dhash emrin e gjyshit tim, Ibrahimit. Edhe këndimi e ezanit, bebes, përbën një pjesë të pashmangshme të ceremonisë së emërtimit islam. Pejgamberi paqja qof mbi të i thiri nipi të ti, Hasanit, e zanin që thiret në kohët e namazit. Fëmia të cilit i këndohet me zë të leht në veshin e djath e zani, kurse në të majtin i kameti, dëgjon kështu tri parimet themelore të besimit islam e zani mësona ti eksistencen dhe një shmërin e Allahut, pej e Muhammedit pa që e qovën vitë, dhe se shpëtimi i vërtet në botën e arshme, arihet për mes adhurimit. Ja se si pej kamberi yn e mërbukur, u përgjigjet prinderve që janë kërështarë se kur duhet i njitët emri fëmijes. Gjdo fëmi është pengi kurbanit, a kikës, që do të pritet në ditën e shtatë të jetës. Po atë ditë i ruhet koka dhe i ngjitet emri. Pejgamberi faqe qofën bi të, i cili fëmive të vetu angjiste emrin ditën që lindin, sugjeron që kryrja e këti obligimi të mos shtyët për te i ditës e shtatë. Një gërkes tjetër e pejgamberit, pa që e qofën bi të, është që prindrit në shenjë falenderimi që Allahu u ka falur fëmii, të therin kurban. Ky kurban, i cili quhet Akika, është kundër vlerë e shpirtit bebes që ka lindur shëndosh e pat meta. pa të meta. Pejgamberi paqja qof mbi të, sikurse dashi që ju dërgua Ibrahimit që ta plotësoj premtimin se nëse do t'i linë të një djalë, do t'a bënd të kurban, dhe si një përkujtim për këtë dhurat që ishte kondrëvlerë e shpirtit të Ismailit, Prindërve ju sugjeron që ti çlirojnë fëmijët e tyre duke prerë kurban. Në fakt, kjo traditë ka qenë pranishme edhe te arabët para islamik. Dihet se Hatixha, gruaja e të dërguarit, kishte prerë kurban për djemt dhe vajzët që i kishin lindur. Për këtë traditë na flet një nga sahabët, Ebu Burejde. Në periudhën e ignorancës, kur dikujt i lindte fëmijë, thërthe një dele a dash dhe më pas me gjakun e ti i lyenin balin e fmijes. Pasi Allahu na e dërgoj islamin, prabë vazhduam zakonin e kurbanit, por pasi i arruanim kokën, i a ja lyenim me shafran. Pejkamberi pa që e qofë në bita, i cili e vazhdoj këtë tradit pas pejkamberis, për një pat e vetë Hasanin dhe Husejnin, pat therur nga një dashë, dhe ka propozuar që për fëmijët e porselindur të presim kurban akika. Tradita e ngjyrjes me gjak e ballit ose e kokës së fëmijës nga gjaku i akikas, do se vazhdon të jetë gjallë deri më sot, nuk përputhet as pak me traditën pejgamberike. Në vend të kësaj, i dërguari i Allahut paqja qof mbi të, ka propozuar qethjen e flokëve pastrimin nga ndyrësit dhe qetësimin e bebeve të porsalindur Përveç kësaj, kur i patlindur nipi, kërkoi që flokët e fëmijës të peshoheshin dhe të jepej lëmosh në vlerë argjendi, dhe Fatimia e ka zbatuar këtë urdhër te të, të gjithë fëmijët e saj pa marr parasysh gjininë e tyre. Fëmia i lar, i qethur dhe i lyrë me errë të bukura, kalon nga faza e errësirës së mjegullës në barkun e nënës në një jetë të lirë e të kristalt. Pas i fëmija nis ti shi joj të mirat e kësaj bote për mes qumshti të nënës, pas vendosjes e emrit, këndimit e zanit dhe falenderimit për mes kurbanit, i qethen flokët dhe bëhet synet. Synetimi i fëmive meshkuj nuk është vetëm një detyrim fetar, është një hapi rëndësishëm dhe në aspektin shëndetsor. Në kulturën tonë të formësuar për mes besimit islamë, Synetimi i fëmijëve konsiderohet si një nga shenjat e të qenit musliman. Këtë bindje e ka mbjell urdhri që i dërguari i paqja që ja qof mbi të, u ka dhënë atyre që e kanë pranuar Islamin. Bahu Sunnet. Në këtë mënyrë, besimtari mbrohet nga shumë shqetësime që mund ta shqetësojnë. Muhamedi paqja që ja qof mbi të thot, Nga natyrshmëria e njeriu janë pesë gjëra. Synetimi, ruetja në nësqetula, prerje e thonjve, ruetja e pjesve të tërshme edhe shkurtimi i mustaqeve. Pe i kamberi pa që qofë në bita, nuk ka pasur ceremoni sënëtimi dhe dasma me ushqime si sot. Pas i këtë zakone kanë filluar sahabët pas ti. Për shembul, kur Abdullah i bën omeri bërë sënët djali në vetë, feri një dash dhe u dha bukë mësafirve. Në këtë rast, Omeri kishte dëgjuar zhurmën e Dajres dhe kishte pyetur se ç'ishte. Të pranishmit ishin përgjigjur se ishte dasëm ose syneti. Në këto gëzime zdo mëndë se duhet të meren parasysh sugjerimet e të dërguarit Allahut, pa që qoftë mbi të, lidhur me ushtimin apo gostin. Në sofrën e dasmës apo të synetimit, nuk duhet në thirur vetëm pasanikët apo elita, por edhe familjet nevojtare duen shmangur shpërdurimet, luksi dhe krekosja. Duhet theksuar se për një fëmi të til, duen bërë lutje që tjetoj si pas traditës së Muhamedit, pacja qoftë në bitët.